Stërvitje paradite dhe ndeshje misore në mbromje. Ky ishte aktiviteti futbolistve ku që zinjë për ditën e mërkur. 25 lojtarët e komtarës kanë zhvilluar pjesën e partë të ditës stërvitje në durës, ku i vetëmi që vrapon të e veçmas ishte kapiteni Cana, i cili vjen nga një mbingarkes fizike. Gjisesi, nuk vjetë në dushim prezenca e ti në ndeshjen me Danimarkën. U shpesua shumë se Odisej Roshi mund të bëjt të pak të përndeshin me Serbin, ose minimalisht të luante një pjesë në këtë sfit, por përfundimisht me sfushori komtare sondo të mungojnë të dy takimit eliminatore të tetorit. Të njëti në fat ka pasur edhe shkërzen gashi, që nuk u aktivizua as me bazele në javën e fundit në kampionatin zvicerian. Në mbrëmje pas një të stadiumit Elbasan Arena, formacionit dhe bjazit ka zhvillua një ndeshë misore me ekipin U19 e Elbasanit, duke futur në fush një formacion eksperimental, ku ka bërë edhe zëvëndësime të shumta për të mbajtur kuqezint në tonus. Por momenti nuk mund të flitet për një formacion, janë edhe 2 ditë stërvitje dhe vetëm të premtëm në mbrëmje dhe bjazi mund të ideoj një mëdhje që në kundër Danimarkës, ndërsa një lajmë joj mirë vjen nga Serbia, edhepse nuk kanë dalë një deklarat zyrtare për të federatës serbe shprejë në medjas se të siguria e tifozve shqiptarë në Beograd. Edhe federata shqiptare e futbolit nuk bërë jasë gjë për të përmushur kërkesa që patën para sht